Javë të mbarë të gjithëve, mirëmëngjes nga këndi i gatimit, nga unë dhe Kati për të nisur kështu një tjetër puntat live në News 24. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e dashur. Si e sot? Ja mirë, javë të mbarë për ne dhe për anvisat që na ndjekin në këto momente. Ju urojmë që të kalojnë sa më bukur dhe t'i ftojmë këtu te këndi i gatimit për të parë receta që do përcjellim për ato sot. Çfarë do të bëjmë sot? Sot do të bëjmë një tavë me perime, faktikisht mund t'i përzgjidhni të freskëta ose për nxitim, do me thënë, dhe për kursim kohe, mund t'i gjenë, do me thënë, kështu të ngrira. Por nuk do t'i bëjmë të thjesht vetëm perime, unë mendova që t'i bëj edhe me këto makarona në formë elbi. Madje këto janë edhe pa gluten. Për ata që kanë probleme me shëndetin për glutenin, është një recetë shumë e mirë, e shijshme, e shëndetshme, por jo vetëm. Është një recetë që mund konsumohet shumë mirë nga të gjithë. Çfarë do të na duhen? Shumë pak gjëra, pra do të jenë makarona, do të jetë ky miksi i perimeve që i kemi të gjitha brenda, ndonjë qep, 1-2 domate të freskëta, s'ka nevojë për salca tani sepse domatja është e freskët dhe është që në kohën e saj dhe jep një shije shumë të mirë. Gjithashtu hudhër të freskët ose dhe hudhër plur. Një lugë mikserza, shkri piper dhe një lugë gjalp sepse dua që makaronave t'u jap pak shije më tepër, kështu që përdorim edhe një lugë gjalp. Do të fillojmë fillimisht ajo që bëhet, domethënë përgatitja e qepës së domates edhe një si thua kavërdisje të lehtë edhe të perimeve, sepse kjo tavë do të përfundojë në furrë, kështu që nuk do thjesht një zbutje të lehtë dhe kemi thënë që tani në verë nuk bëjmë kavërdisje të rënda, thjesht zbutje të lehta për të aromatizuar, edhe nëse duam tham i përfundojmë në tigan, nëse duam i kalojmë në furrë, por në kohë të shkurtër, do me thënë, nuk ka nevojë për shumë kohë. Gjithashtu, siç e shikoni këtu në tryezën time, unë kam këto tortilla. Që tortillat më tani nuk janë ato të thjeshta, thjesht me një miell që mund të përdorim me miell gruri ose me këto, që i thonë, të thjeshta, klasike t'i quajmë ndryshe, këtu i kemi me 2 shije. Këtu i kemi shije panxari, shije karote dhe neve sipas dëshirës këto mund t'i mbushim me ton, që mund të bëhet me ton, kam dhe misë, konservë misë, do t'i vendos. I shkon shumë. I shkon. Mua më pëlqen shumë, do me thënë, me ton, me misër, majonez edhe pak sallatë jeshile nëse dua. Do me thënë janë shumë tortilla të mira edhe të shijshme. Gjithashtu, nëse doni, mund të bëni edhe këto tortilla të cilat mund t'i bëni me mish të grirë, të cilat pastaj mbrapa pasi do t'i piqni, qoftë në një tigan që nuk gjith, qoftë edhe në furrë te grili i sobës, i furrës më falni, duke i mbushur pastaj më mbrapa, sepse ato piqen dhe nuk duan thjesht një 5 minutë dhe janë gati, sepse bëhet një shtresë e hollë e mishit të grirë, dhe një pjekje e lehtë në furrë duhet, kështu që më mbrapa e shijoni, doni me djatë të shkrirë, doni me salckosi, doni patjetër që i shtohet për freski sallata jeshile, domate dhe qep, dhe dalin do me thënë tortilla edhe të shijshme, por kalojmë vaktin e drekës, janë të kënaqshme për fëmijët, por jo dhe ne të rriturit nuk i duam, na pëlqejnë shumë. Na pëlqejnë, na shijojnë. Mund t'i merrni me vete në plazh, nëse lëvizni, i paketoni me ato nëse dhe i keni gati për t'i ngrënë aty buzdetit. Unë mendoj Anila të filloj, do me thënë, për të... Patjetër. Kjo që më duhet këtu. Ndërkohë, për të gjithë ju që po pyesni që ku i gjejmë këto produkte që ne kemi në tryezën tonë, duke qenë se disa prej tyre janë tepër specifike dhe nuk i gjejmë dot kudo, i gjeni sigurisht duke vizituar pikën më të afërt të Neranzi që keni pranë lagjes apo shtëpisë tuaj. I gjeni në të gjithë Shqipërinë, në Kosovë gjithashtu, kështu që zbuloni edhe këto produkte tepër interesante, të shëndetshme, por edhe të shijshme që ne po prezantojmë sot tek ju, si në recetën e tortillave ashtu edhe në recetën e parë në ato gjellën apo vaktin kryesor të ditës së sotme, duke ndaluar paksa tek perimet e ngrira, të cilat këtu kemi një mix perimesh tepër të shëndetshme, mund t'i përdorni në një stër gatimesh, qoftë edhe në atë supën e thjeshtë të drekës, në 5 minuta i keni gati dhe një larmishmëri të tilla zarzavatesh, për t'i bërë të gjitha bashkë, do t'ju duhet të blini 10-15 perime të ndryshme. Në këtë rast, në një paketim, i keni gati dhe më besoni që janë super të freskëta, sepse kompania Orogel, që është ekskluzive në dyqanet Neranzi, sjell atë cilësinë maksimale të gjithçkaje që ofron për konsumatorin shqiptar. Gjithashtu, meqense Kati përmendi edhe makaronat që ka zgjedhur sot, tek Neranzi gjeni produkte pafund për personat që kanë të rekomanduar një dietë pa gluten, siç janë Feliciat në këtë rast.
por edhe shumë të tjera makarona organike të lira nga gluteni. Puna ka nisur me qepën. Me qepën dhe më mbrapa të shtojmë edhe perimet, është shumë e thjeshtë si recet, mjafton të kemi këto përbërës që neve përmendëm dhe keni një gatim shumë të mirë, të shishëm, të shpejt, të shëndetshëm. Dhe mund t'ju them dhe ekonomik, sepse dhe gjithmonë gatimet e verës janë dhe ekonomike faktikisht dhe gatimet e shpejta. Janë më ekonomike se të dimrit. Dimri do pak më kështu, do më tepër mishin, do më të se janë gatime më të rënda për dimër. Tani përdorim salatra të ndryshme, kështu që kanë një tjetër kosto, janë me një kosto më të ullët se sa ato recetat e dimrit. Kështu që hidheni këtë pakun të tërën, sepse është 250 gram, që nuk është shumë. Unë faktikisht këto do t'i kaloj në furrë, që të më thekërohen pak, do me thënë të marrin atë aroma dhe shijen e mirë, dhe që ta marrin do i hedhim edhe pak krip, do t'i hedhim edhe pak gjalp. Dhe do t'i vendosim në furrë sa neve të na bëhet salca gati. Dhe pastaj do të bëhet bashkimi me të gjitha. Dhe do të vendoset përsëri në furrë, apo jo? Po. Okej. Të hedhim edhe pak. Hedhim 2 lugë gjalp të freskët. Mjaftueshëm është sepse kemi hedhur edhe vaj, kështu që mos ta rëndojmë. Po. Sa për të shtuar shijen dhe për të ndihmuar makaronat që të marrin atë ngjyrën dhe shijen e bukur. Dhe pastaj duke u bashkuar me të gjithë përbërësit e tjerë. Edhe me lëngun që mund të përgatisni një lëng perimesh, një lëng si thua mishi pule, ose dhe një lëng të cilin mund ta bëni me këtë miksin e erëzave që i ka të gjitha brenda dhe na jep një super shije. E vërtet. Mirë, ndërkohë unë po shfrytëzoj nga koha e tavës për të lexuar recetat në ekran, përbërësit që ju duhen për të gatuar një soj si ne janë si më poshtë. Pra, receta e tavës me makarona elbi dhe perime, këtë kemi nisur edhe këtë po gatuajmë tani, do përbërës si më poshtë. 250 gram makarona elbi, 500 gram mix perimesh, 1 qep, 2 thelpinj hudhër, 2 domate të grira ose pure domatesh, 1 lugë çaj piper speci ose 1 lugë çaj salcë domatesh të koncentruar pra, 1 lugë gjelle mix erzash, vaj, krip edhe piper i zi. Ndërkohë është vijimi së njëjtës recet me pjesën e dytë të saj ku kemi servirjen, e cila mund të bëhet gjithashtu duke i shtuar kos të kulluar ose djathi shkrier, majdanozi freskët dhe pakës vaj ulliri. Dhe kështu tavën e makarona e plotsojmë duke e bërë edhe më të shishme dhe më interesante pjatën tonë. Do të sjellim gjithashtu sot pite, tortilla të quajtura ndryshe me këtë emër i gjeni tek Neranci me mish të grirë në formën e një sufllaqeje, të cilën do ta mbushim me 200 gram mish të grirë, 2 domate, sallatë jeshile, 1 qep, djath i shkrir ose salcë kosi, krip, piper i zi, piper i kuq. Vetë tortillat kanë pite me tonë dhe misër, 2 konserva ton, 1 kuti misër i konservuar, 3-4 lugë gjelle majonez, sallatë jeshile, krip edhe piper i zi. Pra kemi sjell 2 variante recetash për t'i mbushur tortillat, ndërkohë që, siç e tham, vetë pitet kanë atë shijen edhe ngjyrën e tyre interesante, sepse një paketim është me shijen e karotës dhe tjetri është me shijen e panxharit, kështu që automatikisht kanë edhe atë ngjyrën e bukur të karotës edhe panxharit, përtej shijes dhe vlerave që përmban secila prej tyre. Atëherë të dashura visa, neve siç e shikoni këtu kemi filluar me qepën, kemi hedhur krip edhe piper, më mbrapa kemi shtuar edhe domate të cilat unë i kam kthyer në pure kësaj radhe, nuk i kam lënë në kubik të vegjël, i dua domethënë që të jenë kështu për të si thua shpatur edhe më tepër atë lagështirën e domates. Sepse në kubik kemi këto perimet që kemi këtu. Tani perimet do t'i kalojmë edhe në tigan për t'i bërë një kavërdisje të lehtë, të zbuten pak nga pjesa e akullit, sepse më mbrapa ato do t'kalojnë në furrë. Kështu që i hedhim edhe ato. Shikoni tani këtu kemi mix atë që tha me kungull, me karotë të shofun këtu, me bizele. Ja do t'i shikojmë duke u hapur, duke i parë kunguj, me fasule barbunja. Kështu që i kemi tomate, patate, karota, kunguj të njom, qep të kuqe, selinoz, spinaq, qep, lakër, ka bishtajore, ka bizele, fasule, bishtaja, të gjitha, sa të djetë, të gjitha janë, dhe thashë dhe të duam të bëjmë të gjitha bashk, i kemi gati.
për një vat, e nisim edhe e mbaroj me këtë paketimin, marrim të gjitha vlerat ushqyese që na duhet, shije po, edhe kemi edhe kursyer si që ta Kati në fillim, përveç se parat kemi kursyer edhe kohën që i duhet çdo zarzavate të lahet edhe të prijet në kubik të vegjël për ta sjellë më pas gati në procesin e radhës që është ai i gatimit. Përgatisim edhe një lëng, të cilën e bëjmë me një lugë të miksit të erëzave, një lugë të supës është e mjaftueshme. Pra, e kemi hedhur, atë shtoj edhe pak. Në rregull jeni dhe me këtë. Ndërkohë këtu tek pjesa e perimeve, unë do shtoj edhe pak hudhër, mund të shtoni hudhër të freskët, nëse nuk keni, nuk ka problem. Te komranian e ranzi do gjeni këto pjesë, dhe me thënë të hudhërës plur. Në më t'i edhe pak se mirë i banë. Nuk e ka shumë të fort aromat. Jo, nuk e ka. Përdoret në për salcat të ndryshme, kjo për të aromatizuar salcat, e bënë, dhe me thënë, jep goxha shije, kështu që mirë është të kemi nga këto, si thua, erza dhe hudhër, apo ginger, apo që ka pa fund, do me thënë, të komanian e randë, gjenë shumë gjëra të cilat janë të nevojshme për t'i patur në shtëpi. Tani ose nxirni pak më përpara, do me thënë që ta lëni nga ngrirja, jo jashtë në temperaturë të ambientit, po ta vendosni lart në frigorifer që mos të ashu, ose do prisni pak këtu që të shkrihet avash avash. Dhe këtë masën pastaj e kalojmë te makaronat, është një recetë e shpejtë që to mund t'i ka vërdisni edhe më vete makaronat këtu në një tigan tjetër dhe t'i shtoni brenda tek këto pjesa e perimeve. E mbuloni me kapak duke shtuar edhe lëngun e mishit tash të pulës apo dhe të këtij miksit që neve përgatitër dhe e mbuloni dhe lëni këtu që të bëhet. Mund të vazhdojnë, domethënë, të përgatitet në tigan. Por në furrë sigurisht që merr një tjetër shije. Kthej dhe kokën mbrapa si më duhet të shikoj që makaronat të jenë mirë. Thekërohen në furrë, marrin atë shijen e gjalpit dhe sigurisht që furra ka tjetër shije. Tigani dhe tenxheria ka tjetër shije. Këtë e përzidhni vetë juve. Nëse s'doni të ndizni furrën, e filloni dhe përfundoni këtu në një tigan të hapur, se është më mirë se sa që ta përgatisni një tenxhere që është e cekët. Edhe pak. Unë do të ndihmoj me pak lënga ky. Ashtu që të më shkrihet më shpejt. Me një herë filloj. Ashtu, u përhap. Edhe do marr tani makaronat që jam e sigur që duhet jenë bërgati. Pra kjo është, jam mix perimesh këtu me salcën që kemi përgatitur me qepën dhe domatin. Marrim dhe i vendosim tani Anila në furrë. Po, Kati. Ja marrim këtë peset. Marrim tavën, aty kemi vendosur pra makaronat në formë elbi me pak krip edhe me 2 lugë gjalp, i lam disa minuta dhe tani janë gati, ka marrë temperaturën. Ja, u thekëruan faktikisht. Dhe kjo ndihmon tani që makaronat të na ngelin të shkrifëta. Dhe plus që, tham atë që marrin edhe aromë nga gjalpi. E shikoni se sa të mira na janë bërë. Shumë të mira. Tani është momenti që të shtojmë edhe perimet. Që edhe këto i kemi gati tani. Të ngrota të dyja edhe për në furrë. Dhe pastaj pjesën tjetër të lëngu do ja shtojmë? Do t'ja shtojmë sipër. Tavës, okej. Shumë mirë. Shtojmë dhe pjesën tjetër. Edhe në furrë. Në fund, do me thënë, kur i nxjerrim, i servirni sipas dëshirës. Megjithëse kjo, si që shikoni, ka dhe majdanoz brenda. I ka edhe erzat. I ka të gjitha brenda, ka dhe erzat, kështu që i keni komplet të gjitha dhe s'keni nevojë të shtoni asnjë gjë. Thjesht bëni këtë përgatitjen, t'i vendosni në furrë dhe t'i keni gati në pjatë për t'i konsumuar. Shkon shumë mirë me një kos të ftohtë. Po. Shkon dhe edhe në recetë, sugjerimin që bashkë me një kos e bën. Përveç se sallatës edhe këto verore, por edhe kosi i qëndron shumë mirë. Madje mund të serviret shumë mirë me një kos të ftohtë. E kalojmë përsëri në furrë dhe aty do ta lëmë aq sa kohë do t'i duhet për t'u gatuar.
nuk duan shumë kohë. Jo. Edhe perimet në e pamë në paketim. 25-30 minuta faktikisht. Në krahasim me gatimet e tjera që duan 45 edhe lartë, kjo 25-30 minuta do të keni gati. Do me thënë, sepse si që pat edhe perimet janë, do me thënë, të prera në kubik të vegjël, janë gatimet të shpejta. Përveç se mund t'i përgatisim tavë kështu si neve i përgatitëm, ndjes, mund t'i përgatisim edhe një supë verore faktikisht dhe bëhet shumë e mirë dhe e shishme. Të njëjtën gjë mund ta bëni, do me thënë supë këtë lloj gatimi, duke shtuar lëngje më tepër dhe në tenxhere. Duke shtuar dhe makaronat brenda. Dhe bëhet prap një tjetër recetë. Ajo kthehet në gjellë ose në supë. Pra, të njëjtën gjë, ne thjesht shtojmë çikuj dhe kemi bërë gjellë tjetër. Kemi përgatitur një tjetër gjellë, kemi ndryshuar. Atëherë, kemi ndryshuar atë. Mendon të fillojmë me ndonjë? Është një kështu, Anila. Ishte njëri që konsumonte shumë, i pëlqente shumë rakia. Edhe kishte nënçuar në spital që, domethënë, kishte atë për të hequr trajtimin. Edhe ky, nga që e pëlqente rakin, shkonte dhe pinte alkoolin. Edhe thosh një thënë, që na u bë baroj alkooli. Kush në bën edhe e pam që ishte ky personi që po e merte. E që i bën, që mos ta pinte, i hodhën pak jod brenda. Edhe merë dhe e pi, tha, ma pas kanë ndryshuar pijen, tha, ma kanë bërë konjak, tha. Edhe ne ndryshojmë në vend të supës, i edhe mujë më tepër edhe i bëjmë gjellë verore. Gatimi nuk ka fund asnjëherë. E kemi thënë gjithmonë që me tre përbërës. Ishte të shakas kjo, po gjëra që ndodhin faktikisht. Tani, thamë që do t'i bëjmë në 2 variante. Në 2 variante. Ne do fillojmë me variantin e parë. Unë mendoj që të fillojmë me këtë, me pjesën e mishit të grill, sepse dua ta vendos në furrë dhe unë kësaj radhe do ta bëj në furrë te grili. E ndezim sobën te pjesa e grilit. Sepse duhet bërë ajo pjekja e sipërme, nuk është problemi petës. Peta do zbutet nga pjekja e mishit të grill. Cilën nga të dyja, panxharin apo karotën? Zgjidhet janë këtë. Po ku duon mishit? Do të verdhën apo rozën? Tani, dhe bëjmë me mish njërën me ton tjetrën, no? Të dyja mund t'i bëjmë me mish, të dyja mund t'i bëjmë me ton. Unë mendoj që panxharin e lë me mish, karotën me ton. Për të shaj mirë qka figura këtu? Me ton do t'i bëjmë pastaj të dyja. Dhe bëjmë të dyja, e po, pse më lodho kati? Unë thashtë të dojë të zgjidhja. Ja, më e zgjodhe, ti zgjodhe për me mish. Me panxhar mirë thash. është më mirë se këtë me karotë kemi të hapur dhe e pam edhe nga brenda se si është. Jam kurioze të shoh edhe jam ku ka panxharin nga jashtë, nuk i shikoj. Po, jo, dua të shoh kështu nga brenda. Ka figura panxharësh. E ka, po. Ka edhe karota. Ja, shumë të mira janë. Shumë të mira janë. Janë aq. Janë shumë cilësore. Pas ka një aromë karakteristike e ndjen? Tjetër shi e shiko. Pak gjëra duan për të mbushur. Shikon, Anila, nga ato ngjyra bezh, u bën të verdha, u bën roz. Ka të lezetshme janë, dalloni me çfarë cilësie kemi të bëjmë. Një mbushje të thjesht do kjo dhe është gati. Nuk ka nevojë për shumë gjëra brenda, se vetë tortilla ka shijen e saj, kështu që nuk ka nevojë të ngarkohet. Me një salcë, me një krem, pak sallatë jeshile, edhe mbusheni ju sipas dëshirës tuaj. Për të shajmë çfarë na thuhet këtu. U bën ka dhe në mikroval, ka të po lexoj këtu. Po. E ku nuk bëhen, tani më se bën kjo, me zhurmë. E pas ka me muzikë pjata. Po nuk është në nivel, si shtukat. Atëherë, po e bëjmë me mish të grillë. Shiko, unë faktikisht Anila do t'i jep pak nga i miksi i erëzave këtyre mishit. Që t'ja përshpak atë shjene qoftës. Të ketë një shje, mos t'jetë kështu shjeto përmeti. Pse e thoshte shjeto përmeti, Monila? Kati ti do t'i dish më mirë sa unë këto? Se s'idhin shumë gjëra brenda, e bëni vetëm me miell, edhe kishin shqeto. Do me thënë e thjesht fare. E thjesht, prandaj thuhet shqeto. Nuk i hedhim gjërat pa i shtuar gjëra ekstra. E kemi përdoret edhe në të tjera gjëra. Po, të kafja përdoret. Si do kafen shqeto. Pa sheqer. Edhe neve ja shiko sa mi që bërëm. Sa bukur. Janë dhe bukur kështu. Se është dhe ngjyra e mishit me atë tortillën e panxharit. Kemi bërë kombinim të mirë. Nërë ta bëjmë këtu se mos... Së në bia.
Edhe do ta bëj me dorë, më faktikisht, se përhapet më mirë. Me thënë të drejtën, se ashtu bie vende. Dhe na vëran në një vend një çik më tepër, po s'ka nga luga në fakt. Lule mimoze. Do t'ja hedh faktikisht. Është mjaftueshëm. Është okej. Edhe asaj do t'i hedh dhe pak piper të zi, Anila. Okej. Tani ne këtë do ta kalojmë në furrë, kështu? Jo, do kalohet në furrë, pa shtuar asnjë gjë tjetër. Në furrë, por do të kalohet në furrë te pjesa e grilit. Do të thënë do ndezim furrën ke pjesa e grilit, sepse duam që të piqet pjesa e mishit lart, të thekërohet mishi, të piqet, edhe pastaj më mbrapa neve do ta mbushim me domate, me qep, me sallatë jeshile. Mund t'i vëm pak djathë të shkrirt që të ketë pak shije dhe djathin e shkrirt aromatizojmë me pak hudhër brenda, pak vaj, mund t'i shtojmë pak kri piper që të lezatojmë atë djathin e shkrirt. Me thënë, bëhet e plot, bëhet një torti, që të kalojmë vaktin e drekës. Po. Nuk është ashtu torti dhe Nuk është thjesht një vakt i midis, po themi. Kështu që ajo që ne shtojmë në brendësi të saj, e bën një vakt që na ngop, po themi. Kështu që mund të jetë edhe për drekën një alternative e mirë, e shpejt. Anila, të lutem, a jep atë pak letër, po ta vendos këtu më mirë që të... Këto? Po, që ta fshi se është pak që mos më zbutet. S'ka nevoj as për as një lloj ndyre, kështu siç është, në një tavë që nuk gjit do ta vendos në juve, ose me qenë se unë kam këtë lloj tigani, do ta vendos në ky tigani. E vendosim këtu dhe në furrë. E kalojmë në furrë. Okej. Ndërkohë, që një variant tjetër mund të jetë ai me ton, me krem djathi, siç tham, pse jo me majonez, siç është ky varianti i majonezës këtu, që është tipik edhe për receta aziatike, ndërkohë që siç kemi bërë dhe shpesh biseda në studio, edhe për ato produkte ushqimore që mundësia në shkryuar se janë të dëmshme apo duhet të konsumohen pak ose as pak, çoko kremi, majoneza etj. Ju kujtoj që tek Neranci keni variante super të shëndetshme të tyre, natyrale, pa përbërës ekstra. Kështu që mjafton të kërkoni vendin e duhur dhe gjithçka mund të konsumohet. Atëre. Po. Neve, Anila, tani përveç se asaj të përgatisim këtë me ton, të nxjerrë edhe se kam poshtë edhe Mistrat, okej. Kështu që marrim këto. Po vëm 2, them unë. 2 janë mjaftueshëm. Nuk do në hava, do... Thjesht duhet çuar deri në fund ajo kapsja dhe pastaj të mbështetur. tërhiqet. Tani për punën e vajt, doni lëreni brenda, mua më pëlqen faktikisht, si ta doni juve, por nuk është ka atë shijen e mirë dhe bëhet shumë e shishme. Do të më pëlqente këtu akoma mund të shtonim dhe pak cipë limoni dhe pak lëng limoni, për t'i dhënë një tjetër shijen. Nëse doni, mund t'a bëni faktikisht se e shijon. Ndërkohë, gati ne kemi 2 minuta kohë, që do të thotë ne do i bëjmë gati mbushjen. Do bëjmë gati këtë. Do me thënë masën që do të na duhet për ta Anila mund të hapësh edhe majonezën, se përzije do bëhet. Këtu do hedhim edhe misër të konservuar. Këto janë pite të cila mua më pëlqejnë shumë, me thënë të drejtën. Shumë të mira janë. Bëjnë dhe i pëlqejnë shumë edhe fëmijët këto lloj pite. Kemi dhe tjetër ton këtu. Okej. Edhe konserv. Ata laj pak të që. Edhe majonezën e kemi gati. Kemi gjithashtu. Okej. Mund t'i shtoni, tek Neranci keni gjithçka të konservuara. Pafund ka alternativa. Misrin e përmendëm, qiqra, kastravecat e turshis janë shumë të mira që mund të shkonin kësaj recete. Kemi edhe kastraveca turshi, kemi edhe ka aq shumë variante. Spes gogozhare, kemi, çfarë kemi edhe këtu. Janë nga këto që duhen të jenë aty në shtëpi dhe mjafton të hapim, shohim çfarë kemi dhe improvizojmë në moment diçka për të ngrënë. E rëndësishme është që të ham në shtëpi, të ham shëndetshëm, edhe kur nuk kemi kohë të bëjmë gatime
që na duan paraditën e lirë, po themi. Kati, Ordon. unë mendoj që t'i japim vëmendjen dhe kohën e dur recetës. Po, i kemi lënë gati. Misin, tonin, edhe majonezën. Edhe tortilën me panxar që e kemi këtu. Kur të kthehemi pas reklamave, do të tregojmë variante të tjera të mbushjes dhe kombinimit të përbërësve njëri me tjetrin. Do të kemi gati në përfundim të pjesës së dytë gjithashtu edhe atë tavën me perime edhe me makarona shumë të shijshme. Do rilexojmë recetat, kemi gjëra plot për të sjellë, kështu që në kuzhinë vazhdojmë të jemi, pas reklamave ritakohemi. Patjetër. Na pritet. Ja, ku jemi? Këtu është bërë plot me aromë, njëra më e mirë se tjetra. Kjo tortilla me... Thua e se sa aromë të mi që paska. E disa e mirë është? Dhe me thonë, kjo edhe kështu si që është, mund të konsumohet. Sa i mi që është aromatizuar me erza është bërë si qofte. Bravo. Kështu që vetë... Edhe tani, nëse unë në vend të salskosit, mund t'i shtoni, unë mendova t'i shtoj pak djath, ti djathi do t'i hedh pakës piper, pakës krip. Tani vaj nuk do t'i hedh, s'do t'a rëndoj me thënë të drejtën. Po, se shiko, mishi ka lëshuar atë yndyrën e vetë, kështu që besoj se mjafton. Nuk ka nevojë që t'a rëndojmë, thjesht do t'a vendos që t'a serviri me këtë. Ti shoh njërë të makaronat apo herët? Edhe ato avash po bëjnë, Anila. E kanë marrë dhe këto një. Ashtu. Sa më pëlqejnë këto gatimet që mbarojnë kështu në furrë, domethënë tëk, i çon në furrë, edhe i jep një lezet tjetër tava, me thënë drejtën. Fura është furë, si e thonë, zjarri është zjarë, çdo gjë ka atë shijen e vetë. Si ta bëjmë neve thot janë i lateri këtu, apo... Se do është ti, pse, për çfarë? Se unë do t'i vë edhe në qikë sallatë jeshile kësaj. Pa. Pritajnë ta marrim qikë të... Do t'a largoj nga kjo... Okej, prandaj e mora atë ti? E mora këtë që mora për sallatë. E pse mos ta hajet e mirë kjo tani? Po, tamam. Si thua ti? Gjitha Mos ta rëndojmë. Ti vëm në një fetës domate, the mund që ti japi pak lagështir. Në stilën e domates jemi. Ashtu. Kështu. Edhe një tjetër. Bolli janë domate. Bolli janë. Ti vëm edhe një qep? I vëm dhe një qep. Qepa e kuqe, vjen si bolli, shkon shumë këtyre mbushjeve. Edhe e kemi gati. Unë mendoj se është gati, nuk dua që t'i vë asë një gjë tjetër. Ajo që ngelet, në shtëpi juve do t'a kapni kështu dhe do t'a konsumoni, ose do t'a mblidhni në një letër kuzhine. Neve tani do t'a lëmë kështu, Anila, me thënë të drejtën. E lëmë ashtu të hapur, po. Të hapur, që të shikojmë dhe çfarë kemi vendosur brenda, por që kjo mblidhet me një letër kuzhine si një sufllak, edhe bëhet shumë e shijshme. Çfarë të hani pastaj? Bëjni se do më kujtoni, me thënë drejtën. Si thua ti, do më kujtoj? Do të kujtojmë, vetëm atë mos e prek se është e nxehtë edhe... Jo, do ta prek me doreza. Okej, me doreza, po. Tani, është ai momenti që unë kujtoj dhe një recetat, dhe ju kujtoj gjithashtu se me çfarë po gatuajmë ne sot. Këtu mbi tryeze kemi plot me produkte të cilat si gjithmonë i kemi marrë tek Neranzi, tek dyqani organik yni i preferuar. Ti shiko tavën, unë lexoj përbërësit, lexoj recetat për ju që s'na keni ndjekur në pjesën e parë për të parë edhe një herë se çfarë kemi sjell sot për ju, një tavë me makarona elbi dhe perime, e cilat do 250 gram makarona elbi është një paketim që fillon dhe mbaron aty, që i gjeni tek Neranzi, gluten free ndër të tjera. 500 gram mix perime, perime të ngrira që përsëri i gjeni tek Neranzi nën logon Orogel, ka mbi 10 lloje perimesh brenda, kështu që mund t'i përdorni për një sër gatimesh në shtëpitë tuaja, që nga supa e thjeshtë deri tek recetat të tjera siç sollëm ne këtë tavë sot, na duhet një kokër qep, 2 thelpinj hudhër, 2 domate të grira ose pure domatesh, një lugë çaji piper speci ose një lugë çaj salcë domatesh të koncentruar. Gjithashtu kjo recet vijon më tej me një lugë gjelle mix terzash, vaj, krip dhe piper i zi, siç ka pjesa më e madhe e recetave. Dhe më pas për ta bërë këtë pjatë pak më të freskët apo më shumë shije, mund t'i shtoni gjithashtu gjatë servirjes kos të kulluar ose djathë të shkrir, majdanozi freskët dhe vaj ulliri.
Djegite me mish të grirë në formën e suflaj që si kemi sjellë sot janë tortillat e famshme që I gjeni tek Neranzi në madhësi të ndryshme, në shije të ndryshme. Kemi zgjedhur sot panxharin dhe karotën, të cilat do t'i mbushim me këto alternativa. Një variant është ai me mish të grirë, me 2 tomate, me sallatë jeshile, qep, gjithashtu djathi shkrir ose salckosi, krip, piperi zi dhe piperi kuq. Një mënyrë tjetër është ajo me tonë dhe misër, të cilën do ta realizojmë tani. Na duhen pra tortillat, na duhen konservat të tonit që I gjeni përsëri tek Neranzi, misri I konservuar, 3-4 lugë gjelle majonez, sallatë jeshile, krip, piperi zi. Edhe ju bëft mirë pastaj, se e sigur që janë shumë të shishme. Do ta bëjmë variantin e tonit? Patjetër që do ta bëjmë dhe Kujtojmë, çfarë bëm neve se e bëm këtë procesin kemi hedhur në pjesën e parë. Do me thënë konserva ton këtu, do të shtojmë edhe misri, do të shtojmë edhe majonez. Okej. E do I përzi dhe me këtë mbushje, me këtë lloj, do me thënë përzierje, do të mbushim tortillat. Unë them t'i mbushim të 2 lloj. I mbushim të 2 lloj dhe unë ashtu them edhe një me panxhar dhe një me karot. Të bukura janë? Edhe të bukura, edhe të shishme, edhe të shëndetshme, sepse kanë brenda panxhar, kanë brenda karot, që të dyja, do me thënë, janë dhe për ata që kanë probleme me shëndetin. I sjellin tani kompani të gatshme, sepse ne vetë që t'i marrim dhe t'i bëjmë të zijim panxharin apo ta përgatisim dhe t'i bëjmë tortilla, nuk e marrim atë mundimi, me thënë të drejtë. Të jemi të sinqertë. Ndërsa kështu e marrim dhe I shijojmë dhe plus që marrim dhe vlerat ushqimore. Ja, kjo tani çfarë ta bësh? Kjo Ajo dhe ashtu, do t'i hedh pakës vetëse piper. Edhe për punën e kripës, shikojni vetë. Unë mendoj që mos t'i hedh, sepse kanë ato kripë dhe nuk ka nevojë për shumë kripë. Tani, ajo që ngelet, këtu te kjo, unë do t'i hidhja vetëm pak sallatë jeshile, që do të më pëlqente shumë. Edhe do të shtoj veshse të pjesën, do me thënë, që neve kemi përgatitur. Nuk ka nevojë të shtojmë as edhe një gjë tjetër, ka një tjetër shije kjo. Madje të thoshja për këtë, ta lënit në frigorifer këtë mbushjen, ose e përgatisni edhe më shumë dhe lëni në frigorifer edhe keni dhe për një herë tjetër. Po, e vërtet. Nuk është se e bëjmë dhe konsumojmë një herësh. Tani, është ajo si tu është palosje që bëhet në këtë mënyrë, edhe me një letër. Ruan edhe formën. Tani, ne nuk do na e ruaj formën. E ruan. Do I vësh sikadente? Po, pse jo? I vendosja. Ta bëjmë kaush. Po të ngjaj pak bukur. Ashtu. Kaq. Nëse nuk keni sikadente, mund të vendosin letër kuzhine. Po, në pjesën e Hajde ta bëjmë edhe këtë tjetër. Bëjmë edhe variantin tjetër. Që të kemi të dyja ngjyrat. Edhe xhelozin dhe dashurinë, Anila. Kush është xhelozia? E verdha. Edhe dashuria është kjo. Ajo është portokalli o kati? E më mirë tani. Është xhelozia zbutur. Shumë e fortë. Nuk ka. Pastaj edhe kjo. Edhe është e kuqe. Është roz. Themi tani, neve nuk tham tamam. Kati, bëj shaka. Bëj shaka, moj bëj shaka. Sa I hodha një qikë më tepër, e mbajta me hatër. Hajde bëj edhe një qika të nxirë, një qika të sikadente në tia, jepi dhe një formë. Nuk ishto basta, as domate, as gjele, ashtu, ha? Jo, nuk dua këtu, e dua veç se me shien e salatës jeshile, edhe shkoka shumë mirë, do me të s'ka nevoj. Këto të dyja, wow, sa bukur në ndollë. Në shikon? Anila është roza, unë jam portokalli. Indave rolet, ë? Indava. Se për shije janë një lloj. Keni dhe variantin e pjekur në furr. Kjo është shumë mirë. Tham që mund t'i bëni edhe në mikroval, I lini pak fare në ujë, nëse do zgjidhni mikrovalën, pra e merrni këtë petën e tortilës, e zhyshni pak më ujë, e fusni në mikroval për 1 minutë, pastaj e nxirrni dhe e mbushni sipas dëshirës tuaj. Pra ka edhe një variant tjetër më të shpejtë. Ne sollëm 2 variante sot që janë po kaq gjithashtu dhe në tigan, ato e dim. Se gjatë kohës që unë po lexoja recetat, Kati nxori tavën nga furra.
të cilën ne do ta rikujtojmë pak se si e kemi gatuar edhe çfarë ka këtu brenda, që është shumë e shijshme pa diskutim. Kjo duket që në sy edhe e shëndetshme gjithashtu, se siç e shihni ka brenda perime. Edhe sa e shkrifët që është. Po. Shiko, nuk është qullosur. Jo, përveç se cilësia e produkteve, edhe ajo vendosja në furrë makaronave me pak gjallë për pak minuta, para se t'i shtohen perimet edhe ujë, bën të vetën. Pra, i lejon që të rinë të shkrifta, të mos ngjiten me njëra tjetrën, dhe të mos mbajnë lëngje. Ma këto njëra me tjetrën. Jemi në një kështu, në një gamë ngjyrash të të gjitha pjatat. Do gjëmë një jeshile që të ndryshojmë, do me thënë të japim pak. Anila, si jemi me kohën? Nuk e di fare, do ta mësojmë shumë shpejt, kemi diku te 5-6 minuta kohë, kështu që kemi mjaftueshëm për të... Bërë dhe një përsëritje, si thua? Do ta bëjmë një përsëritje, po ja ta shohim një herë pjatën të përfunduar? Se duke e parë të përfunduar, ne i bëjmë pak zonjat kurioze, edhe thëmë, po pse mos ta bëjmë këtë gatimin sot, se kati t'i doli mirë? Është mirë kështu? Mendoj se po. Se më duke se kjo lulja ka nga unë. Lullen e kthejmë, ne e qojmë këtej. Ja, kështu. Ja, bukuri është. E bukur. E bukur. E bukur, e shishme, e shëndetshme, po, sigurisht. Si thëmë, pleke vogël edhe bën diferencën. Por është ajo që thamë që kjo është një recetë e thjeshtë, e shpejtë, e shishme, e shëndetshme. Dhe kush e bën të shëndetshme? Gjithë perimet që kemi brenda, kush e bën, do me thënë, të shpejtë? E bën të shpejtë është ajo pakuaj që ne kemi gati. Pra janë, si thua, ndimesa në kuzhinë. Nuk është se themi që po tani është stina e perimeve dhe pse të bëjmë këto me dakord. Neve jemi dakord me këtë me perime që i marim në treg. Patjetër. Por na del një moment, prandaj themi që këto janë gjëra ndimesa që kemi në shtëpi, qoftë këto, qoftë konserva, qoftë këto pitet. Domethënë janë gatime të shpejta, janë ato që të zgjidhin duart në moment që vijnë nga puna dhe çfarë do të bëjmë? Nuk do të hamë vetëm sallatë, por do të bëjmë një gatim të shpejt për ta shijuar dhe për të marrë edhe vlerat ushqimore. Ndërkohë, ju them edhe ekonomike faktikisht, sepse kemi këtu 250 gram janë makaronat, edhe ajo pakoja e perimeve, një 2 domate, një qep, vaj, krip piper, pak hudhër të freskët, ose nëse nuk e keni këtë hudhrën që është pluhur, shpejt gjella gati. Edhe në furrë, prap koha nuk do. 20-25 minuta. Të njëjtën recetë, mund ta bëjmë me oriz apo do i shkojnë më shumë makaronat? Shiko, faktikisht i qëndron më mirë makaronat me këtë lloj mix perimesh që neve kemi. I qëndron më mirë makaronat. Me oriz faktikisht ka mënyra të tjera plot për të bërë. Okej, jo, thjesht edhe as kështu si ide, pyetje. Po, sigurisht. Jo, mirë e bëre që se për shembull janë s'kam makarona në shtëpi, kam oriz. Ke makarona, ke oriz. Ose merç makarona ke edhe ato spagetit së ndaj copa të vogla, thuaj. Ose bëje shjeto kështu. Shjeto prap. Mirë. Bëje shumë e mirë edhe shjeto kjo, Anila. Por, unë e solla edhe me këto lloj makaronat, duke u dhënë përparësi dhe njerëzve që kanë probleme me shëndetin. Dhe ky lloj gatimi është një gatim shumë i mirë dhe shumë i shijshëm dhe i shëndetshëm për ata që kanë probleme, domethënë, me glutenin. Kështu që her pas here është mirë që të sillim këtu në studio edhe receta për personat që kanë probleme me glutenin. Dhe kjo është një nga ato receta që nuk duhet të mungojë nga tryezat tuaja, por jo vetëm për ata, është e mirë për të gjithë. Faktikisht, sepse bëhet shumë e shijshme dhe mënyra se si ne e gatuam e sjell akoma edhe më të shijshme dhe ato kacmime të vogla, domethënë veç se ajo pjekja në furrë me atë pak gjalp i shkriferon makaronat, u jep tjetër shije nga ajo gatimi që mund ta bëni në tenxhere, por jo që nuk mund ta bëni. Kështu që ja, ku e keni. Tjetër, edhe kjo pitja këtu me këtë mishin e grirë, duke patur nga 50 gram mish të grirë, do me thënë duke vendosur në çdo pitje dhe ta pikni në furrë, tek pjesa e grilit, ka, si thua, është diçka e veçantë. Duke shtuar pastaj pak djath ose salskosi, pak sallat jeshile, domate, qep, çfarë t'ju ndodhet juve për ta bërë më të plotë dhe ta bëni edhe më të shijshme. Edhe këto tortillat të cilat janë me panxar dhe me karot, me atë mbushjen që neve përgatitëm, me misër, me majonezë, me ton, peshk ton, domethënë janë të veçanta, kanë shumë shije dhe janë të kënaqshme për të gjithë.
Po kishim neve, Anila. Mendoj se jemi okej, Kati, unë po jam vetëm një kujtes të shkurtër në këto 1 minutër që kam mbetur, mënyrën se si mund të na rigjejnë ata që duan të na rishohin dhe të klikojnë jo vetëm recetat e ditës së sotme, por pafund receta. Pikërisht në News 24, në kanalin zyrtar të televizionit News 24, mund të na gjeni gjithashtu në kanalin zyrtar të emisionit ton të mëngjesit Villa 24, gjithashtu duke vizituar faqen më të madhe që është pikërisht Balkan Web. E natyrisht që në ato videot më të shkurtra, por interesante, mbetet gjithmonë Instagrami edhe Facebooku, kështu që kudo na rigjeni, mjafton të keni dëshirën për të parë, për të gatuar, për të shijuar e për të ndarë ato momente tona të përditshme që sjellim live çdo ditë nga hëna të premte nga ora 9 deri në orën 11 në vilën ton plot shije. Ikim, Kati? Ikim. Mos të qëndrojmë akoma këtu dhe ti mërzisim më tepër ambisat, mjafton me kaq sa neve thamë për sot dhe ti ripresim nesër, shikoni do me thënë edhe në ndihmoi edhe Ani, regjistori jonë, do me thënë në nëzori dhe këto pjatat e mrekullueshme që neve përcollën për juve sot, mos hezitoni të përgatisni, sepse vërtet do të ngeleni shumë të kënaqura. Nga unë Katerina mirupafshim, kalofshi një ditë sa më të bukur në vijim, ju dua shumë të gjithë dhe ambisat. Dhe ambis, do me thënë... Zonja dhe zotërinjë. Ashtu. Bravo, Ani. Të lumshin duart, Katja, edhe për sot. Shkojmë tani një hapësirë publicitare, në bashkë rikthehemi në studio përsëri me Katerinën nesër në orën 9.